Edhe kjo e premte mblodhi poshtë shtëpisë së ishkurë ministrit Sali Berisha me dhjetra mbështetës të ti, me flamurin shqiptar dhe atët Partisë Demokratike. Berisha përshëndeti mbështetësin nga dritarja e banesës, ndërsa kujtoi edhe 33 vjetorin e themelimit të gazetës Rilindja Demokratike. Ta kuptojmë sot e këtë protest si një nderim, si një mbështetje për gazetarët shqiptarë. Pas gjithash dhe mbi gjitha, ata janë e vërteta parlamentarët e fjalës lirë, pa imunitet. Dhe beteja e Tiranit kundër fjalës lirë filloi kundër atyre. Edhe pse në arrest shtëpie, Berisha prej disa ditësh ka mundur të komunikojë me mbështetësit e tij përmes fjalimeve që ka mbajtur nga dritarja e banesës.